Ka kështu të nëjë kujtë që shëfë. A që unë e për kalëzim një historie, moj men. Ani lidhme. Na jetëm gati shumë afrë, shumë e një lagje. Jeme për me shku në fakultet aty e kemi pak ljarë për i shpisi, me thonë një 10 minuta, ha, me kerë. Edhe u deshke dykush më në marë me kerë, më letëshim bashkë edhe shkëshim. Edhe tash unë e diçka me të avonë, këta të më pritë mu, ka je Elden, ka je që po vi që të ardhë, unë të ngaj, që ashtu, ka pas kjo një farë golfi, pa të rethi jo. Ta shokje edhe pëshon një golf, do më thonë i parkum që aty në rethi, i shkon krejtje tërkosh, këtje tërkosh. Okej. Ti hypin kërë njërit, ata një dy gra që aty të nejtë në kërë, të pritë burin e vetë, diçka, sdi, veç ku mëjmë kërë edhe, hajde apo nisëm. Kur peshos, gjallë këta të një të gra që to. Plakroni këshlu flokë. Ata të këshurë mu qështo. Që më dalë, ka dalë, këmë qëllë derë në këtë. E njëta më ka ndohë dhe mu me flakronin, a beson? Unë e të e pritë këta. Këtë më pritë, qëtë një farë fjatë, jazdi shka konë. Unë e pak si në kodur të shdrypë të poshtë, e shok kërën, oke, thash pas kam ri, po ypin kërë, shon një zoj për para, thash nana e flakronit, duhet me qude i dikun, ypin kërë edhe një zoj tjetër. A shok që e nanës flakronit e lidhë, i lidhë këtë me... O vesh flakronit nuk on kërë, flakronit so, kërkush të shoferi nuk o. Thash, flakronit dullin marketa? Dhe që, nalë që shtonë edhe. Ajo nuk reagoj, kjo tha, o ti djallë, kush je? Thash, unë jam shok i flakronit. Umër e tha Delia, është të koke psikopat. Unë e më prej asaj dite, flakroni tablat jam moj meni, këmë regjistë të kërë, pa e pa tablat. Edhe unë tash tre herë qeki, para se me hy. Tre herë i sho mirë, po të... A që mu së më ka ndodhë, se unë ish... Ti e ma i përgjeshë. Ma i këfilë. Mësë ju ka rona herë, pa i rëmja puth femë në najkujtë. Jo, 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 jo. Jo, që të jo. Jo, jo, jo. Ishaloj, ishaloj. Ka është nonën, pa jo. Me nona e nisi edhe... Si nërë nëna e vetë kështu në telefon, po shosnisht, apo këpta. Për në me, po. Mira, mira. Mi kjoj nëj punë e sen, kjoj po nërvëzot në erë, po i thonë, qa me bo, unë s'pëthile, jo pëthile vetë. Dhe nona e flakroni ty. Po qa me bo, i ka rrat do punë. Mira, mira, nële. Mira. Mjam tonë. Nisi, nisi, shumë. A një flakron? Mu s'pë më kujtohet në razbe, qa këna bu me fakultet në esen. Spedi. Mirë, valoj u knaqëm. Teatër u knaqëm. Shumë mirë. Puna ma e mirë në teatër i shkun. Shëmëll, stash për pushime vjen a këthëj, edhe njësë procesi e ri, na stash artista, bëdi. E ku kemë pushim? Turki. Se? Fërt herë, ti më konë ka dalë në gjyra kej. Me një herë? Fërt në dollë gjyra, be, u qërova e krejt, o djega fërt. Sra me unë gënaj zanë atje? A u që ishe herë? Për qatë shkonë atje? Kërës si më që qatë herët, atje i ndres të vesh me pjata. Tri pjata, njerë i që isha dy atje, tani dy tjera. Moj që ato rrugë, ma që ato tavelin që atje. Për Turkia për që ato, nuk shte njerëzit me pushu, me hongër. Një me ndreq, një farë orari të hajës e ndreq. Se ki hajët mirë edhe ki regullisht me orari ki. Kërë në shpe nuk ha me orari, aty me orari ki. Qashtu dhe i regatit, i pari. Hajde, hajde se qëta është buka, dhe me qa po vënohosh, hajde. Dush mu qu një orë për para, se në ndë është buka, në te dush mu qu dhe me buka. Me mërijat. Ishë mi pushime edhe qëta është njësën procesin për një shfaqe tre. Tre ditë provave që ka dalbe se na qëta është me njëherë dhëtë me pushu. E morëm një avë pushim se... Mbi pushim. Se u lëdhëm dhe me këtre ditë punë, ej! Ase tre mujë si Ka po akësi ndrëshkë. Jo, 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 dhe ta hekshë ndrëshkë të imë problemë. Dhe me kërë, ka dalë me punë bë njështë, me në njështë. A keni të dashura? Po. A i keni kështu lirësht, a jo njojnë të gjithë? Oficialisht, oficialisht. Une flakë i e natë martumë. Se? Së në upritke. Së në upritke, lakëmumë. Lakëmumë, ato e po flakërone. Ama nuk ishë e zartë, që shë bëshë ku marrë dhe i sëllë, Me shok veç? Po dhe, me shok. Po dhe ta që i ka nalë më. Ja ta është, apo folë në është lirë. Apo folë në është lirë, veç. Ro me grunë shpe, thot jam në shpe. Nuk dalë dhe me, jam në shpe. Kër e ka grunë në punë, thot, okej, po dalë me. Me ku vizit.